Ky kod postori i strukturave paralele serbe gjendet në faturën e energjisë elektroseverit. Madje në shpërndarje të faturave të rrymës në katër komunat veriore tek qytetarët, po shkruan edhe termi Kosovska Mitrovica, që është termi jo kushtetues. E me përdorjen e tyre, elektroseveri po e shkel marrëveshjen me institucionet e energjisë në Kosovë. Këtë ankesë pati edhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi në takimin e kryenegociatorëve më dy korrik në kryeqendrën evropiane. Ai tha se ka dallime në qëndrime mes BE-s dhe Kosovës në lidhje me zbatimin e marrëveshjes për energjinë, duke thënë se autoritetet kosovare kanë gjetur shkelje tek elektroseveri. Televizioni ka tentuar të marrë një sqarim nga kjo kompani, por ka qenë pamundur. Mirë po elektroseveri ka vendosur të jap shpjegime zyres regulatorit për energji. Në një përgjigje për TVN, Zreja tha se elektroseveri është arsyetuar me gabime teknike. Zreja më njëherë ka kërkuar informacion të detajuar nga elektrosever, lidhur me këtë e ka sqaruar se në disa adresa të konsumatorve ka pasur gabime teknike. Këto gabime teknike kanë ardhur si rjedhoje bartjes e shënimeve nga baza e vjetër e konsumatorve të elektrokosmet në bazën e re të shënimeve të elektroseverit. Pas janë vrejtur këto gabime, korrigjimet e duhura janë bërë në bazën e shënimeve nga elektrosever. E nga keci nuk kanë dhënë detaje, duke thënë se përgjigje merrni nga Zreja si autoritet mbikëqyrës. Derisa pa përgjigje kanë qenë edhe nga Bashkimi Evropian, rreth pyetjeve se çfarë kanë ndërmarrë pas shkeljeve të gjetura për faturat e lëshuara nga elektroseveri. Kompania serbe Elektroseveri ka filluar shpërndarjen e faturave në veri nga fundi i shkurtit.